Shërbimi i urgjencës mjekësore është rikonceptuar tërësisht. Tashmë do të jetë një qendër e vetme, e cila do të bëjë koordinimin për të çuar ambulancat në të gjithë territorin e Shqipërisë, sipas një harte digjitale që tregon vendodhjen më të afërt të tyre. Zyrat e qendrës kombëtare të urgjencës, ka vizituar kryeministri Edi Rama. Ai tha se çdo qytetar mund të telefonojë në çdo orë në një numër unik që do të funksionojë për të gjithë Shqipërinë dhe në arkun kohor të 10 deri në 15 minutave do të ketë ambulancën në vendin që e kërkon. Ky qendrëzim e sjell shërbimin në kohë reale pranë qytetarit nevojë, garantohet një shpejtësi 10 deri në 15 minuta nga çdo pikë ku flota e urgjencës do të jetë shpërndar, në çdo pikë ku do ketë nevojë për praninë e urgjencës. Do kemi 140 autoambulanca dhe hartëzimi në territor do mundësoj që t'i përgjigjemi në kohë reale qytetarëve. Një personel prej 90 specialistësh do të komandojë në 24 orë flotën e 140 ambulancave, nga një shërbim që ka qenë komanduar sipas spitaleve rajonale, tashmë ajo do të menaxhohet nga një qendër e vetme. Deri më sot mbulimi i urgjencës mjekësore ka qenë organizuar në bazë spitali apo rajoni dhe ka mbuluar kryesisht qytete dhe një pjesë të fshatrave. Kjo strukturë e trashëguar nuk garantonte në të gjitha rastet marrjen e thirrjes për ndihmë, pasi numrat e urgjencave ishin të ndryshëm, qendrat e koordinimit pa asnjë sistem të informatizuar regjistrimit të dënave. Ky shërbim i ri ka kushtuar Ministrisë së Shëndetësisë 1.4 milion dollar. Tashmë do të jetë kjo qendër që do të identifikojë problemin e pacientëve dhe do t'i çojë ata në spitalin që është i specializuar për shërbimin që duhet të marrin. Numri i autoambulancave është dyfishuar, duke shkuar nga një ambulancë për 43.000 banor në një ambulancë për 25.000 banor.